shkarkoni aplikacionin e ri. Përputhen, e gjeni në App Store dhe Google Play. Përshëndetje të dashur miq, po nisim kështu javën e re në Përputhje, një javë që do të jetë mbushur me takime, me diskutime e me gjithçka tjetër. Ndaj ju përshëndes të gjithëve, përshëndetje Arjan Konomi. Do të nisim në fakt këtë javë me takimin e parë të Sindit edhe të Angelos. Si ndiheni njëherë? Si ndihesh Angelo? Unë shumë mirë. Është takimi yt i parë. Gjithsesi, do të flasim me detaje edhe për këtë takim tuaj, sepse fillimisht dua të ndalem në një moment tjetër. Javën e shkuar, saktësisht të hënën e shkuar, në këtë studio u rikthye Adheu për të treguar të gjithë ato arsyet e veta pse shtyn që të largohej në mënyrë të beft nga studio dhe më pas produksioni sigurisht e mori vendimin për ta pezulluar për një afat të pacaktuar Adheun. Ai erdhi këtu për të treguar gjithë arsyet e largimit të tij, por sigurisht edhe për të sqaruar me Antonelën, me të cilën ka patur debate shumë të forta gjatë gjithë periudhës që kanë qenë të dy në program. Por pas përballjes, ishte vetë Antonela ajo që kërkoi rikthimin e Adheut në Përputhen. Dhe jo vetëm ajo, por edhe vajzat e tjera ishin dakord që Adheut të rikthehej në Përputhen. Dhe fill pas programit të SH-s, ne në aplikacion hapëm edhe një sondazh pikërisht për këtë. A duhet të rikthehet Adheu në Përputhen apo jo? Dhe përgjigja juaj në fakt ishte 60% e publikut mendonin që po, ishin dakord që Adheu të kthehej në Përputhen. Kështu që duke marrë parasysh kërkesën e vajzave dhe sigurisht dëshirën e publikut, ne sot vendosëm që Adheu të rikthehet në Përputhen për të vazhduar rrugtimin e tij. Ftoj Adheun. Sërish në Përputhen atë. Gjatjeta po. Gjatjeta janë. Gjatjeta. Unë të ftoj të ulesh në karrigen tënde, je në rrjeshtin e parë si djali i përzgjedhur nga Antonela për këtë javë, sepse do të keni takimin tuaj. Arjan, si të duket kjo situatë? Është e pazakontë në fakt. Dikush largohet nga programi, ishte i pezulluar nga produksioni, por ai vetë u largua në mënyrë shumë të beft dhe rikthehet sërish në këtë program. Më kujtoj tani një film që shikoj kur isha fëmijë shumë i bukur, film fantastiko shkencor, Back to the Future edhe Back to the Past. Kështu më duket një situatë e tillë, më duket si një hyrje e re në program. Hyrje e re. Hyrje e re. Ashtu po ndihem edhe unë në fakt. Për ty atë është fillim i ri? Si konkurrent i ri. Ashtu e ndjen edhe ti. Po diem çfarë mendojnë për rikthimin e Adheut në Përputhje, ne jam shumë kurioze të di. Se nuk flet askush. Nuk ka qërkohen e komendu, prap e kom thonë edhe kërë këthyt hanën e kalume, që thash se e kem përmen shumë herë këtu, më ka dokë si me konë prezent gjatë gjithë kohës, po tash që rikthyt këthyt të aman. Kështu? Mikrofoni kalon dorë më dorë dhe askush tjetër nuk flet. Me gjithë ato unë dojë u bëjt të flisni pas këti inserti, e shojmë edhe rikthemi për diskutuar. Nuk e kuptoj pse nga fillimi i puntatës po kritikohem që une në shenjë paqe u takova me Adheun. U sqarova me të. Megjithatë do t'rregojmë realist deri në fund. Ne dje nuk pam thjesht një sqarim mes ju të dysh, po pam sy që shkëlqenin. Tani të jemi realist deri në fund në këtë fakt që deri diku ne pranojmë dhe reagimi i Blerimit. Po shëndetet keq në një moment. Më pengon se nuk ka seriozitet. Sepse deri dje ishim shumë armiq, tas që u bëm për një sekund miq. Kjo Qiko, nuk është seriozitet, ora, edhe është mos respekt. Blerimi, për sa i përket ty, unë them dhe egzofsh Antonelën, kupton? Sepse duke i qurë ti dorë nga Antonela? Po, po, është ashtu, po, që mos e merë si pjesë gjelozia, jo. Mos të rritet mendja. A veç unë do nga që nuk më pëlqen lojra, ta më rrej. Unë e marrë takimin me ty dhe nuk më pëlqen lojra. Nuk jam asnjë lloj vëmendje për personin që pëlqen. Nuk më pëlqen teknikat e gjë, më pëlqen. Pëlqen apo jo, bukur apo jo të bukur, më pëlqen persona natyral. Një sekond, mos më thuaj egzofsh se me tapi nuk e kam. As nuk e kam bler. Është në mënyrë më të thjeshtë. Jo, unë nuk s'kisha besim tek ai. Unë nuk dua ta vazhdoj më njëjë me Antonelën, sepse nuk më jep besim. Ishte një përmbledhje e gjithë diskutimeve në fakt që janë për javën e shkuar, fill pas hyrjes tënde këtu në program, që për hirë të vërtetës trazoi shumë ujrat. Ti çfarë ke për të thënë për këto që i dëgjon sërish? Po mirë, më ka më drejt blejimi se për dhe sa shfa shë një gjelozije, bëndoj që ke për qimë vërtet, apo së është ashtu.
Po më përqo blerimi që nuk u dorëzu, nuk hosh i dorë. Po për Rinjanin, qëfar ke për të tënë? Si di, për Rinjanin më ndoj që s'ka pas pëlqim. Rinjan, ke gjë për të tënë? Sinqerisht, jo. Nuk kam asnjë gjë për të tënë. Okay. Jam shumë okej. Okay. Atë që kisha për të tënë e kam thënë. E kuptoj, blerim. Unë nuk kam inate personale me Adheu. Bile, mu ka bë qef edhe dit i thash që erdi. Thjeshtë, mu nuk më pëlqen falsitetet tek njerëzit. Takimet mbrapa kamerave në Sarandë, në Jugeveri. A mund t'ja përgjigje me këtë takimet në Sarandë? Tjetër gjë, asnjë gjë, sepse unë jam i sigurt se... Unë jam i sigurt se këta dy janë marrë vesh dhe janë sqaruar te lokali i Adheut. Ku është menaxher ose si di ku është? Është lokali im. Ose te lokali jot. Gjithsesi nuk e di vendin sepse nuk kam fakte, po jam i sigurt që jeni takuar. Kur s'ke fakte? Edhe kjo gjë nuk më pengon. Sepse ajo është e lirë si zogu në qiell, të fluturosh. Unë shpresoj që mos keni dallim vetëm nga ngjyra e flokëve ju dy. Çfarë do të thonë? Po të keni dallime më të mëdha si njerëz. Se çfarë do të thotë kjo? Deri tashi dyshimet e mia janë se janë shumë të njëjtë këta dy. Për çfarë? Po për të manipuluar njerëzit. Apo jo atë. S'është vërtet. Në rregull. Ndoshta është vetëm mendimi im, si di. A dhe çfarë ke për të thënë? Po mirë, mëso me kohë do bindet edhe blimi që këto që sa po thas. Me kohë sigurisht do i shohim gjërat, ama ti nuk vjen si një konkurrent i ri këtu për t'i parë gjërat me kohë. Pra, do të thotë konkurrentët ty të kanë njohur deri në një farë pike nga gjithë situatat që janë krijuar dhe në një pikë të caktuar blerimi thotë ju të dy jeni manipulator, të thotë manipulues. Unë s'po tham gjë, është mendimi blerimit. Është çdo mendim e respektoj. Po me kohën do ja vërtetoj të kundërtën. Lokalin tim e kanë bërë sikur bën skenar aty, sikur bën takime. Po nuk është e vërtet. Të dashuroni, jo në fond. Mi jo mësë për dashuri kim janë. Qa qeshe ka ironikja të dhe? Për dashuri kim janë. Dashuri keni ardhur këtu? Për punën e Sarandës, nuk është e vërtet, kemi arrestis në jetën ditë. Jeni takuar atje? Ja. Nuk keni takuar fare me njëri tjetër? Po i kemi parë gjithë botën në përjetët sociale, moj jo. Atëze, spaku, unë... Po pra i takuar, do me thënë. Spaku, ne dy, i njojmë ftyrët e njëri tjetërit. Unë të rrë, o vlo. Jo, jo, ne qunët që jemi pak me eksperiencë, i njojmë shikimet e njëri tjetërit, apo ja. Shë që... Po pa ne po ta them se unë e kam zbulu këtu edhe atë që ndodhe, e gjithë zënga, edhe puthin më Antonelin. Ti isha takun se anë, ta kisha thoni me taku. Po unë kam ikë për punë të mija. Që më të pa diçka ndej, Antonella ka astis njëtë ndit. Po nuk jemi taku, thjesht ato stohet bon bujnë në përpërtale. Unë dojmë mirë kuptoja takimin 4 minutës kur e bëni për spari herë në studio. Mu thjesht më pengojnë pra paskenët, jash studios që i bëni ju dy. Ja, ja, sa anë s'ka qenë. Ajo është, sepse gjdo njëri kur përgaditet shumë gjatë për një skenar, sigurisht që do dali i sukses shumë. Ne s'po bëjmë gara këtu që të bëjmë i kush më i sukses shumë unë apo ty. Sepse shqyqir ka goza shumë dhe së fund mbi edhe mund ta gjejmë fatin edhe këtu ose jashtë. Po pse jo patjetër. Problemi është se po ti një gar po e kthen këtë bisedë. Në një gar po e kthen me Adheun këtë bisedë. Jo, nuk po e kthej në një gar. Jo, jo, jo. Po çfarë është? Jo, nuk ishte gar Arjan. Thjesht po thoja se unë dishoj sepse këta janë marrë vesh nga jashtë. Po prandaj unë bëra edhe kërkesat e mia kur thash shifta që dhe kam përqime që janë jashtë emisionit. Me atë dhe unë duke menduar e dyshuar që mund të ketë edhe gjërat e tjera në këtë garë, po është gjithmonë një garë. Të cilën ti po e shikon veten që po umbet. A shi atë dheu ka dalë edhe me goca tjera. Unë kam dalë me Ledianën, edhe me Antonelën, pra, takim. Po flasim. Me tjera të goca që ka dalë atë dheu, unë nuk kam dalë asë njerë. Debat edhe... jot me atë dheu, nuk diskutojmë do, duke të sigur është shumë personal, që mbartë me vete dhe jo, një nuk farë personal, gjelozie jo, jo. Që bje në lidhje me mardhënje me Antonelën, se ndryshe, nuk është si do të shpikoj, po qarë është një opinion që ti po jetë, po të njofë shumë mirë, unë nuk është që është gjelozie. Unë thjesht nuk dua, unë thjesht nuk dua që dikush të më fusë thik pas shpine. Unë më shumë kam qenë i zgënjur me Antonelën sesa me Adheu, se së fundmi Adheu është mashkull dhe ka drejt pretendoje me kap një femër tjetër. Po patjetër, po edhe pse nuk i besoj asaj që Adheu. Po jo Antonelën, sa të. Antonelën në fakt do doja të dëgjoja edhe për gjithë ato. Pyet Antonelën, po pyet Adheun, jo. Se janë akuzat të themi të forta. Adheu djalë është do bëj gjithë ato si Antonelën, çata pyet.
Po me Antonelin e ke pas marrëdhënien. Po unë se ke pas me atë. Heshtja flet e Antonelës, nuk kam se pyes. Po ju la me fol atë po flas në fund. Kur të marrësh më hajde fol zonjush. Po. Sa për sjelljet e mia apo skenarët që mendon ai, ai nuk i beson fjalës time, mendon se jam manipuluese, koha do t'rregojnë, thjesht s'do flas sepse gjithsesi nuk e beson dhe s'po lodhem hiç, i bjen kjo. Fakte do t'rregojnë edhe për foto që janë. Ti e femër që i ndryshon deklaratët çdo 5 minuta. Jam pra binjake, çfarë mos e kam mos behan. Nuk e gjej do tashin telefon ku thoje pëlqimi im për atë dhe unë është tashin në zero. Po. Kështu që ato skenarët e ulet shkon ku Bollywoodit, jo Hollywoodit, se nuk ke talent për atje, por në Bollywood je mirë. Por në Hollywood duhesh edhe pak. Po. Ndërkohë, një tjetër vajzë në fakt që ka qenë afërt me Adeun ka qenë edhe Cindy. Cindy ne kemi parë edhe fotot postuara në rrjetet sociale. Mandje pas largimit nga programi të Adeut, ti nxiri edhe postime të tjera në Instagram ku thoje tani luajnë ritikën edhe kanë ngelur vetëm mend diçka e tillë se nuk e kam të fiksuar tamam fjalë për fjalë. Ndërkohë, do donim të kishim një përballje për të kuptuar gjithë marrëdhënien e tyre. A jeni vetëm miq ju të dy? A do të kenë në njëherë në një takim mes ju të dyve, a do të zhvillohet kjo njohja juaj për të patur një lidhje më vonë, se po më shef shumë kesh Antonella tani që po të flas të sinë. Jo, më shef. Po më shef të shumë kesh. Nuk e kam me tapia. Na duhet të sqarojmë të gjithë deri në pikën e fundit, kështu që në pjesën e tretë të programit do të kemi edhe një përballje të Sindit edhe të Adeut. Okej? Okay? Ndërkohë, do të ndalem fillimisht te Optika 1. Muaj prill në Optika 1 dhe Zeiss Vision Center i është dedikuar markës Gucci. Për ty që kërkon më të mirën tendencën e fundit, klasin, elegancën, nxitoni të përfitoni nga surprizat e rezervuara në syzet Gucci. Në Optika 1 dhe Zeiss Vision Center, të gjitha modelet Gucci vijnë me çmimin më të mirë të garantuar deri në 50% më lirë. Një mundësi që nuk duhet ta humbisni pasi çmimet të tilla nuk janë parë ndonjëherë. Mundësi blerje edhe me kostet të ulta mujore. Rrjetet e dyqaneve Optika 1 dhe Zeiss Vision Center i gjeni në Tiranë, Elbasan dhe në Prishtinë në adresat të shënuara në ekran, si edhe online në adresën www.optika1.com. Bëni subscribe tani në Optika 1 dhe përfitoni 20% ulje në blerjen e parë dhe në markat të tjera si Casale, Tom Ford, Ray-Ban, Versace e shumë të tjera. Optika 1 për klientë si ty number 1. Dhe pas kësaj do t'i rikthehemi takimit të sotëm, që është takimi i Sindit edhe Angelos. Në fakt, Sindi ditën e premte të roqi edhe deklaratën, kështu që të premten ishe e detyruar të zgjidhe një nga djemë të rime. Gjitha të... Nuna i që jam afruar edhe... Se di heshtja Sindit më duk pak interesante edhe... Pse jo, thashtë të provoj një. Heshtja e Sindit të duk interesante. Hej! E ke pasur televizorin me volume? Po, vetëm Sindi nuk ka e heshtur. Se me asin në vazhët e tjera, kam pas në imë. Dhe of, okej. Okay. Po që keni, pse janë dyshoni më ndin dyma jo, për negativisht? Nuk janë dyshoni, po ta një gjë. Heshtja jo, të të më dhe. Këtë unë, ne vdishëm për pak heshtje të ndë dhe Samir që e anë që në ka parë. Sindi, si ishte këtë takim për të? Ishte një takim shumë i bukur. Mund të se edhe pak i vështirë. E dyshim tje? Në basë fjalëve të Angelos, në basë takimit, më bërit me ndoja akoma më shumë. Për mirë apo për keq do na e thuash pas pak. Okej. Që edhe ne të futemi më brenda takimit tuaj për të kuptuar pastaj gjithçka çfarë ka ndodhur me ju të dy, kështu që shkojmë menjëherë tek pjesa e parë e takimit. Jam mora Angelo, një takim bashk. Më në fund. Doa të zbuloj sa më shumë. Po më të shumë. Shof, tamam, kush është Angelo. Sëse nuk është se ke marrë pjesë një për debatë, dhe nuk është se ta di tamam tipin, si reagon, që fa mendime shke. Kam qenë pak i tërhequr, sepse më shumë kam dashtë të gjoj, të shof, dhe paset dhe përrojt dhe të flasë. Tipi eksploziv, nuk do të përqente? Do të stepte? Besoj se do të ndryshoj atë pjesë.
Do më ndryshoje mua? Për mirë gjithmonë, jo për keq. Si do më ndryshoje? Mendoj se koha do të tregon dhe çdo gjë aty. Unë të më duha të të tërgoj më gjërë atë koha. Mua, të pak të në këtë frazë, kam gjua nga personi fundit që dhe takime dhe që isha deklaruar për të dhe letemi që nuk duha të gjërë me këtë frazë në të bimë. Nuk duha kohës të jalot zë gjë. Se cilje e merë situatën vetë ndorë dhe vepronë. Në fakt më dukesh pak është gënyrë nga kjo pjesë. Ja, shumë është gënyrë. Mendoj se në këtë pjesë ka humbur ratin. Dhe kam fituar dhe shqete? A dhe ishtë tia ishtë ki fituar? Shpesoj që po. Nuk duha të flasë më të më ratin. Okej, më mirë. Duha që këtë kapitull të mbyllë një herë për gjithmonë. Shpresoj që të nisim diçka të bukur. Ashtu shpresoj edhe unë. Mirë, interesante kjo pjesë e parë e takimit tuaj dhe kemi shumë në fakt për të diskutuar, por përpara kësaj do të ndalem fillimisht tek para softin. Çfarë janë çorapet para softin? Çorapet para softin janë zgjidhja më inovative për kujdesin e lëkurës dhe shputave të këmbës. Janë çorape eksfoliuese me efekt peeling, të cilat zhveshin lëkurën e padëshiruar të shputave dhe thëmbrave të çara, duke e bërë këmbën shumë të butë dhe hidratuese. Para softin ka një përmbajtje në saj acid AHA, BHA dhe ekstrakte bimore duke rigjeneruar dhe hidratuar këmbët. Rezultatet e para duken pas 5 ose 7 ditë nga përdorimi. Metoda aplikimi të shumë e thjesht dhe mund të lexoni mbrapa paketimit. Përdorim komod edhe në kushte shtëpie. Para softin për këmbë të buta si të bebave. E gjeni në çdo farmaci në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe rikthehemi tek diskutimi i takimit. Cindy, ti vjen me një takim të ri me shpresë të themi që të lindi diçka e re. Si fillim doja të japja një paketë çokollata, një kutime çokollata Angelo. Çokollata për Angelo, një dhuratë nga Cindy. Kjo sepse... Se kjo? Mbas takimit ton, patëm një bisedë me njëri tjetrin, se si shkoj takimi dhe gjitha, dhe në një moment, Angelo thot, ndjeva shumë të ftohtë. Kjo gjë më preku goxha, sepse mbas se nuk kam qenë në formën time më të mirë dhe do doja t'i kërkoja shumë falje, mbas se isha thjesht shumë e konfuzuar akoma me gjithçka çfarë kishte ndodhur dhe nuk i kam dhënë komoditetin dhe gjithçka që mund t'i jap Angelos në takimin ton. Dhe nuk e di, për mua akoma është pak e vështirë. E gjithë situata, nuk je akoma gati të themi të nisësh një njohje të re? Mendoj se çdo gjë me kalimin e kohës shërohet. Pëlqimi që kisha për Muratin ishte një pëlqim i vërtet dhe deri diku unë e konsideroja edhe ndjenjë që kisha kryer për të. A ditë mbase isha shumë nervozë me Muratin në gjithë situatën dhe do doja t'i kërkoja faljen qofse nuk i kam thënë fjalët që do doja t'i thoja çdo kujt që un kam pasur për zemër, po është larguar prej meje. Që janë unë uroj që ti të jesh gjithmonë i lumtur me çdo kushdo të jetë lumturia jote dhe shpresoj të të shoh gjithmonë të lumtur dhe të buzëqeshur. Murat, çfarë ke për të thënë Sindit? Edun këtu gjërat do të thojë Sindit se nuk jemi kështu si quhet armiq. Armiq. Edhe dorin një situatë ashtu. Shpresoj që do jetë mirë. S'kam fjalë. Arjan, ti si e sheh pozicionin e Sindit në këtë moment edhe fjalët që ajo po thotë? Jam dakord me Sindin dhe e kuptoj. Jam shumë të tensionuar, të nevrikosur. Në lidhje me Muratin edhe me apo me Anxhën. Në lidhje me Muratin një herë, që ajo thot akoma nuk kam dalë nga ajo gjendja që përjetova dhe ndoshta prej kësaj nuk i kam dhënë rëndësinë e duhur. Patjetër që s'ka dalë edhe mund do ta kisha këshilluar Sindin dhe ndoshta mund t'ia thosha edhe sot që ishte shumë shpejt për të bërë një takim me një djalë të ri. Do kisha preferuar ashtu siç thash edhe para 2-3 javësh kur ishte një situatë tjetër, që të kishe ndetur një javë pa takim nëse produksioni do ta mundsonte këtë dëshirë, sepse je shumë e përfshirë emocionalisht në një gjendje edhe e prekur, por edhe shumë e ndjerë nga situata me Muratin dhe je shumë shpejt për të dalë në një takim me një djalë tjetër për të qenë ti vetvetja, sepse nuk do jesh vetvetja, do jesh e ndikuar. Të gjithë jemi njerëz dhe kemi nevojë për një periudhë kohe për të çliruar nga efekti atyre emocioneve që kemi përjetuar. Për Muratin më vjen mirë që i thot ato gjëra dhe as e besoj plotësisht, sepse
dihet që Cindy ka pasur një pëlqim për Muratin dhe mbi të gjitha përveç të pëlqimit ka dhe një vlerësim si djalë, kështu që në fund fundit mbas gjithë asaj që diskutohet, debatohet, kritikohet, e shahet, e bëhet, është e bukur kur mbetet ajo që është helpsoria, që është respekti për njëri tjetrin. Që duhet ta kemi gjithmonë këtu pavarësisht luftrave në thonjë sa që ndodhi midis nesh, midis jush. Kështu që koha, Cindy, do t'i rregulloj të gjitha këto dhe ti do ndihesh më mirë tani në stolin e vajzave të tjera single, sepse ti ke ndruar vendin me Jasminën. Është Jasmina tashmë vajze deklaruar, edhe Andi gjithashtu është deklaruar për Jasminën. Unë deklaruam kam qenë pa. Ti po. Po tani e ke dhe Jasminën. Po ndërkohë do doja të ndalesh vetëm disa momente edhe tek ky diskutimi i deklaratave që preka edhe ditën e premte ku edhe Andi tentoi të tërhiqte deklaratën, po ndërkohë një ditë më parë kishte tërhequr deklaratën Cindy, kështu që kjo situatë absolutisht nuk do të jetë më e tolerueshme. Në rast se vendosni të deklaroheni për dikë, kësaj deklarate duhet i qëndroni për sa kohë jeni brenda në program. Sigurisht që ne i respektojmë ndjenjat tuaja, sigurisht që në rast se doni të tërhiqni deklaratën, mund ta bëni kur kuptoni se personi që keni përballë ndoshta nuk është i duhur për të krijuar një marrëdhënie, por me tërheqjen e kësaj deklarate ju largoheni edhe nga emisioni. Megjithatë që jeni brenda me produksionin thoni që ne pothuajse deklarojmë pothuajse deklarohem. Kështu do thonë. Jo, jo, nuk ka tolerim fare të deklaroj. Jam shumë afër deklarimit. Nuk ka tolerim të fare deklarimit. Se realisht bëhet një burim që ndoshta na konfuzon të gjithëve. Duket pastaj, më fal. Duket pastaj si një formë loje që nuk e kupton askush, as ne vet, as publiku, as kush nuk e kupton se çfarë po ndodh. Në rast se deklarohesh, tërheq deklaratën dhe kjo gjëja bëhet gjatë gjithë kohës. Kështu që mendoni mirë përpara se të jepni deklarata. Dhe në rast se shihni pastaj që personi që keni përballë nuk është i duhur, do të thotë që nuk e keni gjetur veten në këtë program dhe dashuria juaj është jashtë. Duhet t'i lironi vendin të tjerëve që duan pastaj të bëhen pjesë e këtij programi. Mirë. Të bëj një pyetje unë Angela Farës. Sa të deklaruarit janë më në ciklet? Jo, unë duhet të kaloj në pak minuta publicitet, por përpara kësaj do ndalem edhe tekstile preciozo. Mbajeni mend, kur doni të simbolizoni diçka speciale në jetën tuaj, bëjeni me të gjitha bijuteritë e floririt dhe diamantet që gjenden në stile preciozo gjojeleria. Kur duhet të bëni të lumtur një person të familjes, një prind, një të dashur të zemrës, bashkëtarin e jetës suaj, atje do të gjeni disa ide për dhurata unike me diamante, sepse gjërat e çmuara mbeten të bukura për jetë. Jasmin, cila është dëshira jote këto kohë, nëse do të shkoje për zgjedhur tekstile preciozo? Bora, të them të drejtën, një unaz diamanti do ishte gjë më perfekte dhe investimi më i mirë për një femër. E po atër Jasmin, ty edhe të gjithë shikuesve, juftoj të shkoni të vizitoni dyqanet e argjendari stile preciozo në QTU dhe në rrugën e Durrësit në Tiranë. Kalojmë në publicitet.